Ajo që unë duhet të them nga informacionet, leximet, konsultimet, edhe krahasimet e bëra me çfarë ndodh në vendet përreth, edhe nga bisedat me koleg kryeministra lidhur me këtë situatë, është që jo vetëm këtu, me sa unë kuptoj, dhe këtë mund ta konstatoni edhe në artikuj që ka ndalë plot edhe në kronika televizive të bërë edhe në vëndet tjera, të flasë për vëndet të paktën që janë në rrezën e interesimit tonë vazhdueshëm. Njerëzit priren të marrin shumë ilaçe. Edhe megjithse kjo është diçka që kundërshtohet në mënyrë të vazhdueshme nga autoritetet shëndetësore, kundërshtohet në mënyrë të vazhdueshme nga ekspertët. Me sa duket, frika, kujdesi, ankthi, nevoja psikologjike për të qenë brenda i shtyr njerëzit që të marrin shumë ilaçe. Kur ndërkohë ajo që përsëritet në mënyrë të vazhdueshme në të gjitha nivelet dhe në vendet tjera është që ky virus duhet trajtuar me disa kura bazë pa u turur për të bingarkuar vetëm me ilaçe, për sa kohë që gjendja është jo kritike. Dhe kur gjendja shfaqet kritike, duhet shkuar në spital. Kjo është gjëja që unë mund ta them pa pretendimin për të dhënë përgjigje shteruese apo për të folur këtu si ekspert. Dhe aspekti tjetër, për fat keq, është që në këtë histori bëhet biznes, jo në Shqipëri, po kudo. Në Itali, për shembull, kjo është problem i madh. Nga farmacitë dhe ju o jepen njerëzve ilaçe pa fund. Ne e kemi thënë në mënyrë të përsëritur që gjëja më e udhës është merret receta e mjekut familjes dhe të bëhet trajtimi bazë gjithmonë për sa kohë që gjendja nuk është kritike. Në momentin kur gjendja fillon bëhet kritike, aty pastaj patjetër që janë përsëri autoritetet shëndetësore që vendosin dhe të çojnë në spital. Tani për pjesën që më pyet, unë po e kaloj ministres që të thotë më shumë në detaje, sepse nuk jam në gjendje që t'i japi përgjigje të kënaqshme për këtë fakt. Faleminderit. Nuk mund të them që kjo çështje që ju ngritët nuk është një çështje shqetësuese edhe për ne. Edhe për strukturat tona të shëndetësisë, por mbi gjitha edhe për ekspertët të cilët vlerësojnë të gjithë ecurinë e kujdesit shëndetësor për qytetarët, mbetet një shqetësim, elementi që ka të bëjë me devijimin nga protokollet e standardizuara që ne aktualisht kemi. Aktualisht, ne kemi protokoll të standardizuar për trajtimin ambulator në banesë. Një protokoll i cili ndiqet nga mjeku i familjes për dy format të sëmundjes, formën e lehtë dhe ato të moderuar. Protokolli është apo udhëzuesi i cili është i ndryshueshëm, i cili por i vlerësohet në bazë të evidencave shkencore të bazuara nga institucionet ndërkombëtare që merren me këto evidenca dhe që më pas ne adaptojmë në protokolle mjekimi në vendin tonë, janë protokolle për të zbatuar nga mjek të cilët janë të kualifikuar për t'i dhënë këto
protokolle. Dhe që sigurisht, për format e lehta dhe të moderuara të sëmundjes, është mjeku i familjes dhe askush tjetër. Sa i përket protokolleve spitalore, dhe këtu bëj dhe një herë thirrje, sepse është një shqetësim ky për ne, por mbi gjitha dhe për mjekët në spitale, të cilët vërejnë se vinë qytetarë në kushte të vështira shëndetësore, apo të agravuara shëndetësore, do të thotë që e traskurojnë veten, apo traskurojnë simptomat, duke qëndruar në banesë, duke marrë terapi, të cilat në kushtet të tjera do t'i jepeshin në spital, por duke i paraprirë ndonjëherë terapive në banesë, dhe duke mos bërë ato analizat e nevojshme laboratorike, imazhërike, më shumë ndonjëherë dëmtojmë se shpëtojmë. Pra, në parimet e mjekësisë, të mos bësh dëm është e para. Dhe ne jemi shumë të kujdesshëm dhe apeli për qytetarët është, në rast të agravimit të simptomave, duhet drejtuar në spitale tek mjekët të cilët janë të specializuar për të ndjekur terapinë spitalore. Sa i përket trajtimit në banesë, ka pikërisht protokollet specifike për dy format e sëmundjes.